Shtatë muaj pas vrasjes së 29 vjeçarit Aslan Kërtusha në Durrës ndryshon në mënyrë të papritur akuza për dy të akuzuarit, Gëzim dhe Bled Arkaino, nga vrasje me paramendim në vrasje të kryer në gjendje të tronditjes së fortë psikike. Gazeta shqiptare ka publikuar njoftimin e prokurorisë së Durrësit, ku prokurori Drini Pali ka bërë ndryshimin e akuzës. E teksa akuza për dy akuzuarit ka ndryshuar, ende nuk ka një datë për fillimin e gjykimit të dy kushërinjve nga gjykata e Durrësit. Ai që dihet është fakti se çështja është regjistruar në këtë gjykatë në 21 shtator të këti viti. Më një mars të këti viti 29 vjeqari Aslan Kërtusha ka që në lokalin në pronësit njërit prej dyta arrestuarve. Pas konfliktit në lokal, Sheri u spostuaj ashtë ambjenteve të ti, ku degratoj më pas në dhunë fizike. Kërtusha tentoj të ikte me taksin dërsa dy kushërin, gëzin dhe bledar kajno e nëzorën i ashmjeti dhe i qelua në gjoks me armë. Në 4 mars kur gjukata lanë në burga autorët, masa e kërkuar nga prokurori, ishte vrasje me paramendim në bashkëpunim, armbajtje paleje dhe fsheje krimit. Tashme 7 muaj pas krimit nuk janë bërë publike faktet e reja që disponon prokuroria të cilat e kanë detyruar të ndryshoj akuzën. Në nenin 82 të, të, të kodit penal, akuza penale vrasje me dashi në kushtet e të nditje së forë psikike të qastit dënojt me burgim deri në 8 vjetë.